sot, sot premte ora 6, Top Albana Radio. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të pasos me Edi Manushin, Redi Jupin, Lorenzo Emini dhe Gzim Sinematin. Lam për diskutuar çështjet europiane të kësaj jave, do kemi duele shumë interesante duke filluar që sot, sepse në orën 9 debuton Chelsea i ri i Graham Potterit me këto hyje dhe nuk dihet akoma nëse do të jetë i gatshëm për të luajtur Enzo Fernandez, deri pak orë më përpara priste akoma lejen e punës nga zyra e punës në Londër për të marrë lejen dhe pastaj mund të aktivizohet në fusha. Ai është gati nga ana fizike sepse vjen në përgatitje të plot, por mund të kemi sot një Chelsea ndryshe nga ai që kemi parë në këtë periudhë. Sa e vështirë është redi për një trajner për të menaxhuar tani 33 futbollistë. Si mund t'i menaxhoj gjatë? Për shembull, lajmi i fundit është që Aubameyang, që është lojtari që u ble nga Barcelona, është jashtë listës Champions League. Nuk do luajë në Champions League me Chelsea në pjesën e mbetur të sezonit. Se janë bërë dhe listat të javë. Po, unë desha të bëja një pyetje për ata gjashtë lojtarë të bler tani. Pra është Mudryk, është João Félix, është Enzo Fernandez. Enzo Fernandez janë në listë, janë në listë. Badiashile, po. Kush janë në listën e Champions? 83 janë. Po. Ata shohim. Sepse e di, nuk mund mos këtë futur atë Fofana, këtë Badiashile. Edhe Badiashile është jashtë. Është jashtë, jashtë. Pra, këta mund mos e, okay. Pra kanë xhirë Aubameyang, kanë xhirë jashtë. Kurse Ziyech vazhdon të jetë brenda listës. Nuk e kanë larguar jashtë listës sepse ishte një lojtar që kërkonin ta largonin në merkaton e janarit, domethënë. Kjo është situata që ka Chelsea tani, po ka shumë futbollista që është blieshin në këtë moment. Është vështirë, është nuk është situatë abundanca nga njëherë, abundanca edhe në momentet mira kur klubi po ecën mirë dhe ka rezultate, prapë është një minë me sahat, sepse mos harrojmë që janë lojtarë, nuk janë lojtarë aq të thjeshtë për të menaxhuar, janë lojtarë të mëdhenj me pagesa të mëdha, lojtarë të ekipeve kombëtare titullar, të cilët duan minuta sepse i afrohen edhe këto kompeticionet e rëndësishme në cilat ata duan të jenë pjesë, kështu që nuk është as pak e lehtë. Ora 7:07 minuta është momenti i Jute Credit. Mos u trëm nga të papriturat sepse ato kanë gjithmonë zgjidhje me Jute Credit. Nëpërmjet aplikacionit My Jute mund të aplikosh fare lehtë për kredi dhe mjafton koha derisa të pish kafen për të marrë dhe aprovimin e kredisë. Pra vetëm 7 minuta. Pas aprovimit paratë mund të tërheqësh direkt në çdo ATM 24 orëshe në degët e Jute Credit. Edhe për të parë Big Brother, siç e themi gjithmonë, me dy ekrane, sepse tani është bërë dhe shumë interesant gara në Big Brother, është bërë një derbi, po bëhet si derbi. Ndoshta edhe javës tjetër mund të bëhet edhe më interesant. Domethënë edhe mos ishte i dëmtuar broja tani te Chelsea, shumë vështirë do ta kishte për të luajtur. Tani do jetë një dilemë e madhe sepse broja ka bërë një kontratë 5 vjeçare me Chelsea, fiton 5 milionë euro në vit, dhe nuk janë pak. Deri në qershor është i dëmtuar. Dëgjoj. Kështu që nuk do jetë një problem për Graham Potter. Po vajte në Angli, në atë nivel që është broja, nuk flitet 5 milionë euro, a thuhet a do luajnë fusha apo jo? Është sa tjetër punë për radhë. Në fazën e parë kur ishte në gjendje të mirë fizike, u aktivizua, pati aktivizim. Tani është dëmtuar. Tani ishte një modeli është i gjashtë, sot mora vesh për të Januzaj. Ata Januzaj që u shkoi te Başakşehir-i. Pra Istanbul Başakşehir në Turqi. Pra nga një lojtar i cili ishte lojtar vetëmtar te Manchester United, e mbani mend kohën kur Adnan Januzaj ishte lojtar titullar, mbante në disa ndeshje ka qenë man of the match i Manchester United, pra lojtari i cili prekte topin dhe ndiste stadiumin, po themi. Tari malli sa i fakt. Përpara, edhe kjo ka qenë përpara 7-8 vjetësh, sot, do thonë ajo mënyra se si ka shkuar ai poshtë, ka shkuar kjo Başakşehir. Pra, dhe Januzaj kishte bërë kontratën tek Manchester United 4.5 milionë euro. Pra një dea 19-20 vjeçar që e bëri 4.5. Unë shpresoj shumë që mos jetë e njëjta gjë, domethënë, sepse ju vështirësua puna, edhe këto tezë që vërtet ju vështirësua puna. Tani e ka të pamundur broja. Të pamundur jo, po e ka. Të pamundur jo, po e ka vështirë. Aubameyang po. Jo, sërmus të parë ata ja kanë lënë jo bosh, po është pak më abordable sesa pozicionet e tjera. Nëse nga krahat, po themi, në të dy akrat ka lojtar shumë të fortë cilësor të nivelit botëror, përpara është pak. Po broja vjen dhe mbas 6 muajve pushime, kupton se sa e vështirë do jetë që të ore broja është në vend 10. E kishte parajsën e vet dhe ishte Southampton që ishte e skuad. Tani ajo ishte parajsa brojës. Le të merrte leksa, të merrte, të vazhdonte të lundë aty, të shënonte, të bote gola, të shërbete vetes. Te Southampton pra ishte shumë skuadrës
Komptares syve tan. Tani as do luaj, merr 5 milion euro që nuk është një gjë e madhe në Angli, se 5 milion euro me shifrat që janë në Angli është gati niveli. Manush është me klauzolë dhe pagesa. Kur nuk luaj. Është lojtar sezon. 5 milion euro i kanë xhepa. Jo, më mirë ti është luash ke Feyenoord apo diku tjetër, po ti luash në niveli pas fund të 5 viteve kur ke 25 milion euro llogaritë tënde. Kishte një rast shumë. Ora mund të ketë shumë shumë saq ai po ti shkon gjëra të mbar. Kishte një rast shumë të veçantë, një lojtar i Manchester United, Jack Stones, është mbrojtës, nuk e di. Pas së solla rast në Morata. Ai ka një 10 vjet në te Manchester United dhe thosh se ka rrogën 4.5 milion pound. Është gjithmonë stol. Është gjithmonë stol. Gjithmonë stol. Është gjithmonë aty, nuk luan asnjë. Kishte rrogën 4.5 milion pound. Por e di disa lekë Alviz Morata në vend, ka lis 400 milion euro Morata vëllai në skuadër këtë tjetër. A kuptoni tani çfarë ka të shkretë ke Manchester United? Kur shoh stopin e Moratës më dhom shpirt. Po Lukaku disa ka dhirur Lukaku. Po Manush. Është shitur 2 herë në 300 më të shtrenjtë në futbollin botror, 2 herë Lukaku. Se po Manush. Kur u ble Cristiano Ronaldo atje në Arabi, gazetat thonë që tani do plasë thesë me gola. Ai shkon bën mas trenëshës gol minutë 91. Me penalti. Me penalti. Po gjithsesi, vendi vendi javës Manush ka qenë Mbappé. Ne kemi dëgjuar rastin? Do ti. Jo, dëmtimi kam dëgjuar që ishte serioz. Gjuajti penalti. Hyn lojtarët, Montpellier anullon penaltin. Ja priti po Montpellier, ja priti, ja priti, ja priti, po. Ja priti portieri. I dha shansin prap ta gjuajte, e gjuajti prap, ja pritin krah tjetër. Mbas pak minutash dëmtohet. E gjithë historia për 20 minuta. E tmerrshme ishte. Humbe dy penalti dhe dëmtohet. Jo, edhe është humbarin, ë? Ai luajën në ndeshjen e Barn. Ai ka fituar në Barn, po. Sepse 3 javë nuk do të luajë, kështu që dëgjova që i humbte të dyja sot në një intervistë, në një diçka. Edhe një diçka tjetër edhi në lidhje me që menaxheri Jorge Mendes, ky që bërte transferimin tani të Enzo Fernandez, ka bërë 440 milion euro transferime. Jorge Mendes, Cristiano Ronaldo. Ma i ka pas gjithë potencialin. Enzo Cristiano e ka shkarkuar. Lojtë jo. Kur e bëri, ky e ka bërë te nga Manchester United. Jo, s'është tani, e bëri vet ky. Jo, jo. Nga Manchester United, po thot atë, në Arabi. Jo, këtë tani e ka bërë. Jo, tani jo. 440 milion euro vetëm ai për këta katër lojtarë. Ai ishte, ai ishte menaxher, ka bërë disa miliarda, po me ta katër, ka bërë miliarda tani. Se ai ka dhënë rekordin. Më mirë e përmendin Lenci 1 minutë them këtë. Në kjo pjesa e menaxherëve tani po shkakton probleme më të në futbollin evropian, sepse si ishte rasti Skriniar apo rasti i këtij i Ziyech, ku duhet të ishin disa raste që edhe kur bëhen edhe kur nuk bëhen. Për shembull, se çfarë ndodh që kalitarë të cilët janë shumë mirë në klubet e tyre, ka qenë rasti i Kessis me Milanin për shembull. Por nëse ata arrin më gjatë në klubet në të cilat janë, prokuratorët e tyre, menaxherët, ata agjentët që kanë, se kanë disa emërtime këta, nuk fitojnë gjë. Dhe zakonisht ata i shtyn lojtarët, i krijojnë situata të pafavorshme, pa këndshë brenda. I krijojnë marifete me klubin, në cilin lojtari edhe për 500 euro dhe 1 milion euro më shumë sepse çfarë? Ajo që ti është deri diku e saktë kështu. Kur merr 5 milion euro, po themi, nuk është një gjë shumë e madhe. Po dashje vogël nuk është pra. Kur ti merr shifra 5-6 milion euro, si flisni me këto shifra, nuk është gjë e vogël. Pastaj çfarë ka si futboll anglez më çersë na vite? Po pra, i preferim që mos bash përqendro, pra. Okej. Pra ai, nëse ai merr 5, 6, 7 milion euro lojtari, pastaj ato janë thjesht shifra në bank account, po themi. Dhe të shkosh nga 7 në 8, të lësh klubin tënd, të lësh tifozërin tënd, po themi. Sepse agjenti merr përqindje, kjo pastaj e bret futbollin. Kjo shkatron po themi lidhet me fanellën, ta lojtarët që puthin në atë do të thënë ajo kohë. Prishë shumë gjëra, prishë edhe klubet. Por ka dha afeksione. Ata njerëzit afeksionohen atje me atë shkrinë, dhe ai ikur te PSG-ja, tu merrte 6 do marrë 7 atje. Domthon nuk ka sens gjithë kjo gjë. E kupton? Unë e kuptoj të djalin që shitë 120 milion Enzo Fernandez, që të marrë dhe ajo klubi vet atje, ai klubi vet të marrë nga ai River Plate apo kujtëse çfarë. Kjo ka zinxhir, kurse kjo lëvizja brenda brenda. Ai klubi në Argentinë pa ikë llogarit fare që do lek për këtë. Por ne ku ta gjejmë që të marrë? Ai është një kohë. Ishte një kohë pa dal ta uqit të ndojnë të futbollit, ka qenë menaxheri më i madh në botë Don Kingu i boksit. E kujton një me flokë të mbarë të brosht akoma. Ai ishte menaxheri i Formanit, i Kleit, i Muhammed Alis, i tjetrit, i Mike Tyson, i majave të boksit. Ai nuk mjaftonte sa merrte Lokman, pa i përcaktonte edhe ndeshjet. Inshallah fati i menaxherëve të futbollit nuk ka shkuar deri kaq thellë. Që mirë që i drejtojnë ata për të prish kontratat, për të bërë. Mos ndikojnë dhe edhe tek rendimenti, se kjo i thotë redi që ata duhet të skapin, duhet të prishin diçka në klub. Ata duhet bëjnë edhe këtë lojën me fushën. Po. Menaxherët. Ndikojnë se ndikojnë te sponsorët.
Çfarë sponsorit? Kur të rikthehemi pas publicitetit do flasim pak dhe për marrash kumbullën që luajti këtë javë, por jo shumë mirë në Kupën e Italisë. Jemi sërish në paso dhe doja të vazhdoni pak diskutimin mbi lojtarët e kombëtarë së Redis sepse këtë javë në mercato dhe Bajrami lëvizi në nga Empoli tek Sassuolo për 6 milionë euro, një lëvizje konsiderohet një rritje, duhet thënë, nga Empoli drejt Sassuolo. Lëvizje menaxherësh. Si ajo që tham para pak. Jo, ishte unë ndoqja pak të pjesën e këtij Bajramit. Bajrami do të thonë në rrok përfiton të Sassuolo, merr pak më tepër, do merr më tepër se çmerret te Empoli, por lëvizja e tij ishte sepse ata duan të zvetësojnë pikërisht atë pozicion. Pra, duan të zvetësojnë lojtarin pas sulmuesit, sepse ashtu duan ta zvetësojnë ose ta dublojnë si pozicion, por ata mendojnë që e kanë arritur edhe cicë skuadrën nëpërmjet lëvizjes Bajramit. Por kam përshtypjen që Sassuolo është pak më lart se sa Empoli është më lart në hierarkitë në futbollin italian. Rasti Bajramit është unik, domethënë, një lojtar i cili shprehet shumë mirë në kampionatin italian, i cili kur vjen këtu, domethënë, duket sikur po nuk luan. Si u ka ardhur vllajti Binjak, në kuptimin e nuk e fusën. Bashkë me fotë, e kanë trajtuar dhe kanë ndalojë. Ai ka trajtuar mirë, sikurse Aslani. Ndoshta në këtë moment, Redi, ndoshta në këtë moment, dy lojtarët që janë më në formë janë Uzuni dhe Bajrami, që paktën po luajnë me një lloj vazhdimësie, pastaj dhe Aslani që ka fituar disa minuta më shumë. Uzuni është tjetër sepse Uzuni ka të gjithë kondicionet e tij, gjendjen e tij, cilësitë i ka treguar edhe me ekipin kombëtar. Kurse Bajrami s'i ka treguar kur. Por ajo që the për kumbullën më parë që do të. Edhe për kumbullën doja të diskutoni pak sepse i dha shansin Mourinho që të luante këtë javë në kupë, bëri një gafë që bëri një gafë shumë të rëndë, cila vjen. Po më tepër ka humbur pak dhe shpejtësinë, po ta shohësh në lëvizje. Kumbulla si nuk e kanë lojtarë shpejt. Kumbulla gjithmonë ka qenë lojtar shumë i ngadalt, por ka qenë shumë i saktë. Dhe ka pas një inteligjencë situacionale, pra zgjidhjet të situatave të nivele shumë të larta gjithmonë. Mua prandaj më pëlqente. Pra ishte lojtar që nuk bënte gabime logjike në kuptim ore, edhe mund të bësh ato. Kurse në këtë ndeshje, kjo që bëri ishte gabimi i zgjidhjes situatës. Pra e mbajti topin në një zonë që nuk duhet mbajtur. Reagimi i gabim komplet jashtë forme, gjendja psikofizike e tij nuk është ajo e durë, edhe po flasim për lojtarët e cilët unë simpatizoj për mënyrën si luajnë. Po kanë luajtur edhe, bajti 3 muaj pa shkenur fushën. Ai është relativisht i ngadalt si mbrojtës, por shumë inteligjent, i cili mbi zgjidhje shumë mirë. Mua nuk pëlqejnë ta mbrojtës shumë të shpejtë, se zakonisht janë mbrojtësit gafaxhinj, të cilët do të bëjnë gabime dhe nuk japin garanci. Për shembull, po themi, tani nuk është rasti për të marrë për shkak Kyle Walker, për shkak një lojtar shumë i shpejtë. Një nga lojtarët më të shpejtë në Premier League, po. Por lojtari i cili bën gabime shumë të rëndësishme në momentin që ti je në faza të rëndësishme të lojës, po themi, ëh. Skumbulla në këtë aspekt mua më pëlqen, por ama gjendja që ai është nuk i bën mirë as atij vet, pa as ekipit ton kombëtar, sepse ne këta tre lojtarë kemi në mbrojtje. Edhe Çekiçi është në formë, që se luam, pritet shitet. Sepse Turqia ka deri në datë 7 ka mercato dhe një javë të shkurtit. Pritet të shitet në Spanjë, por kanë ngelur vetëm. Spanjë tani nuk shitet atë më? Jo, Leci. Ai mund të shitet në Turqi ose ku shkon në Turqi? Jo, nuk i ka Turqia. Do të ai mund të lëvizë brenda llojit. Jo, s'ka. Por edhi do të kisha një pyetje. Kush është mbrojtësi më inteligjent që ti preferon për çan? Sot, në botë. Në botë, në Evropë, po them, në Evropë. Në Evropë. Po tani unë për Bandaiku kam një vlerësim special, po themi, nuk është në gjendje ti optimale. Po sot nuk është në gjendje optimale. Po mirë, s'ka gjë, mua vlen kjo. Po kthehet Bandaiku. Talesh 2-3 muaj në stol. A është më Bandaika ai në fush? Po ja, u duka e Bandaiku. Ai kjo kundës nuk është për tu për dram. Po jo. U duka. Kjo është e gjitha që vjen nga më mend një herë të thoshë Zidane, kam ndjenjur një herë than stol të 90 minuta. Nuk luta për një arsye të tillë tha. Harova shumë gjëra edhe për 90 minuta. Po patjetër. Domethënë, imagjino për 2-3 muaj del kumbulla dhe bën një gafë. Gafën e bën lojtara që luajnë 90 minuta sistematikisht manush. Bën gafë. Prandaj kur erdhi pas. Jo një lojtar pasaj që ti e demotivon fare. Prandaj erdhi mbas dëmtimit mbas 6 muajve dhe nuk ishte fati keq i kumbullës është quhet Jose Mourinho, që është një personazh që kumbullën e ka. Fati keq edhe Zaniolo si ka Mourinho, fati keq edhe kumbullës ka Mourinho. Them që nga herë e ka humbur çika të sensi me realitetin. Unë mendoja, që Mourinho do ishte fati i mirë sepse Mourinho tani luan me 3 të Roma. Sepse ne bëjmë ata 4 mbrojtësën. 4 mbrojtës qendre. Nga ata 4 luajnë 3. Do të thon pra njëri është aty, pra i bie shumë dhe të gjithë mbrojtësit e tjerë, përveç Smalling që po bën një sezon shumë të mirë dhe është niveli shumë lart, të tjerë kanë pasur probleme shumë të mëdha, dhe Ibanez edhe ky italiani Mancini, kanë pasur probleme shumë të mëdha pikërisht me gabime të këtij lloji. Por ata e kanë mbyllur
nuk di ta them, ja, dhe ky është rasti mbase për ta diskutuar që gabimet e tyre janë mbyllur shumë kollaj. Kurse gabimet e Kumbut kanë rënë shumë në sy. Kan tjetër status ata Morevis, mohin nga. Ky bëri gabim, ky bëri gabim në gjysmëfinale apo çerfinale që ishte kjo të Kupës Italisë me Cremonezën, te goli i dytë, po themi, ata në momentin që ata kishin mundësi edhe ta arrinin atë. Pra e mbylli ska statusin e Mancinit apo të Smalling apo të e rënduat çu në sot, e rënduat e bët situatë shumë sport, shumë sport teknik, gzim, zgjau gzim. Sa ne have, ti liçi që drysh kundran, kemi gjë gati apo çoj tani se kundran. Ne se na torturon. Ishte një dita me ftohtë e vitit, ha, kush ishte jemi në fort. Ishte një afro ke mikrofon. Dëgjova një batutë Luisit të Big Brother dhe kam 2-3 ditë që vetëm qesh. Ha, më na thuaj, na e kujto. Një shift burrë grua, po mosha të rritur, po do vinin vizitë një familje, dhe ta çati çojmë. Dhe aty po i marrim një peshë me gruaja ta kështu të freskët, me që kemi traditë një krap. Ndalojnë te një nga ato që shiste në një kovë dhe i thotë: "I freskët është ky peshk?" I thotë: "Po çaj edhe foli dha, më ky është i gjallë, çaj freskët." Ora po të pyes sa është i freskët i thotë. Se dhe grua të gjallë kam i ta, po nuk është i freskët. Është vjetër, vjetër. Duhet se më ka thënë. Ne imagjino çfarë krizë është ky është gëzimi dorë se na viti. Në çfarë krizë është Lenci që mëson Barcelonat ke Big Brother? Po, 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 po. Jo, ka faj se ai është 24/7 me Big Brother. 24/7. Dëgjova një histori shumë bukur nga Redi sot, të ta tregoj Redi, një batutë fantastike të trajnerit të Evertonit. Po. Dhe thoj Redi. Është shumë e bukur ky trajner i Evertonit, se Evertoni luan nesër me Arsenalin. Të kthehem pak në sport, na bëj Allah, do të kthehemi prapë. Jo, po është për këtë trajner. Redi do të tregoj pastaj një tjetër për Luizin pastaj. Po trajneri i Evertonit. Edhe i than, do të luan nesër me Arsenal. Si është të drejtosh Evertonin tani? Disi të drejtosh Evertonin tani? Sigur të gradoj dhe kapiten të Titanicut, ta masi e përblas me icebergun. Ka është bukur, ka është bukur, ka është bukur. Kjo janë 10 sekonda. Kjo është bukur, kjo është bukur. Sean Dice, ai që mori drejtimin pas largimit të Lampard, Frank Lampard. Ndeshja e parë, ndeshja e parë. Ka bukur edhe një manush që është shumë e bukur, po vetëm emri mos mërkosh, trajneri i Superligës. Aktual në Shqipëri. Ka hapur para 2 muajsh pishëm në makinë. Edhe i tha, ai tha, e ti tha se kush je, po do të fus tubin, i tha. Se ti pas ke pi shumë. Ma fut kut dushta, po vetëm gojë. Edhe trajnerët tonë kanë batutën. Edhe këtë e dikte. Êshtë super dikës, më një. Êshtë katrove, dhe exagerove, që tu më mirë, hajtë, mbajtë, vetëm. Vlen. Dritor, si e kemi... Moment i lirik, Redi më qoj sot një video të Luizit me maestro, me zëvëndësusin të me bashkëpunëtorin tonë. Ja, pra, ne që shikojmë qëtatë në shtjo, jo, unë. Qa tha? Qa tha, maestro? Po, ajo që nga, ajo batuta e bërën kalamajt e mi e dikën, po në uli kohën fare kjo maestro, ma se një mërë. Po sepse i thoshtë, i thoshtë në ta dyqunet, i thoshtë një që... Unë tha, ku isha 6 vjeç ta motër në kisha sa gjusë ma moshës time, dhe. Tani unë e më 7 vjeç, sa vjeç është motëra? Maestro i thoshtë 35. Dhe i atashtë zimin. Kështu mosta na doje për këtë proces, maestro. Dëgjoj se maestro është digjitos, kështu që mos ma prekni maestrin. Po, çik tani një. O manush, nuk e di rreti që këta e kanë zot bukur, kur vjen puna matematike, thosht ajo sa bën 3-3, ja kapshin këngën. Se maestro ka nesun dor. Pra të bëri në fundin duket, ha? Bëri disa veri se ka qef dhe në intermezzo, ka qef dhe live. Po nuk do të harxhoj. E ka thënë më atë procesin. Problemi kryesor është që kur të merr në telefon të nesme dhe thotë dëgjota gabova një notë muzikore dha, mund ma korrigjoni? Dhe maestro mbaj veten. Çfarë korrigjoj në notën tuaj? Do ta rivëm edhe një herë tani që do të kuptoj se unë po jemi vetë ti vesh. Në fakt është për shkak simpatik.